Orakujt e Ferrit, autor i poemës, Kolec Traboini, Washington DC. Ju pash me fytyra të ngrysura, me lot në sy të lodhur tej mase. Ngarkuar me brenga tek zbrisnit, bagazhe të vjetra prej avionësh, moderne trokisnit me drojë në këtë port të largët. Në brigjet e përktejmë të Atlantikut, tek çaku i fundit i ajsbergëve nordikë, që dhe ata s'ju braktisnin polin e grirë në kërkim të brigjeve të ngrohta. Ju pashë të lodhur deri në rraskapitje, me vështrim të përhumbur, në një imazh të largët që mbeti pas Apenineve ndanë Adriatikut. Bashkë me një pjesëz të vetvetes tuaj, shfaqur si mirazh në oaze shpresash, braktisur prej mundimeve të mëdha të njeriut. Kohë e mjaftueshme për të harruar kthimin pas të kokës. Kohë e mjaftueshme për të dalë nga makthi i ngricave për të shkrirë ajsbergët e polit të veriut, që lundrojnë deri në gjirin e Bostonit pafundësisht, duke u zhytur e tretur në dallgët oqeanike. Kohë e mjaftueshme për një dashuri të re me plazhet e Atlantikut në çavera të shkurtra, si minifunde vajzash tunduese në një fluturim patash të egra, që përmes dallgësh e klithmash iu ngjallin imazhin e përhumbur të largët të një atdheu të stërlodhur nën mjegulla e shira të pikëllueshëm të Mesdheut. Kohë e mjaftueshme që bashkë me akujt lundrues që shkrihen e treten në rrymat oqeanike, edhe ju të shkriheni e të treteni në këtë oqean shtetesh që mbijeton prej ardhjes së rrëkesë së popujve si detrat e oqeanet rrojnë prej prurjes së lumejve. Kohë e mjaftueshme. Për t'u përhumbur në mjegullat e kujtesës trungu i moçëm i ullirit në prag të fëminisë djegur nga rrufetë e përzhitur nga zjarri. Kohë e mjaftueshme. Kohë e trishtueshme. Çdo mërgimtar në botë është si një mollë që ha krimbi, ça krimbi i dyshimit, ça krimbi i vetmisë, i çmirës së parasë, e ça të tjerë meraku i moskthimit, ka që s'i zë gjumi deri në mëngjes, kur zbardh drita se nuk rrin dot, pa i parë yjet që bien e pastaj flen bashkë me to, siç më ndodh dhe mua kur dua të shkruaj. E s'dua të fle deri në ak të mëngjesit, diku nën qiej të rrëzuar e kafshuar prej grataçielëve që ma zënë diellin. Eh, ky krim, ky krim. Mu në zemrën e emigrantit gërryen si në një trung lisi, apo në trarët e shtëpive të braktisura në vendlindje ku s'pipëtin më zë njeriu, kaq larg atdheut si mund të fle. Më ha vetmia, më ha shpirti, se kërkoj miq e shokë e shpirtra të ravizuar në yje, e kur nuk i gjej, se ata i shuan qielli. S'më mbetet veç të fle nën therjet e plagëve prej krimbit që edhe mua më ha si i tërbuar, si të isha një mollçinë e vjetër me aromë, por e rrudhur keq prej kohës, në një degë që ngricat e kanë shqyer, me vragë në lëkurë dhe e argasur deri në tjetërsimin e trajtave, për t'u kthyer në humus në cimetierët e botës, larg prej trojeve të braktisura, ku kurrkush nuk e ndez një qiri për shpirtin tonë, kur veten nuk e dita çfarë ndryshe mund isha, gjysmak si gjysmagjeli i përrallës, edhe kjo botë ku bredh si përrallë, po më duket me ujqe dhelpra. Dhe gaforre të kuqe Me çukapikë që zgërlaqen Pas drurëve të kalbur për krimba. Ikur prej gjithkujt e gjithçkaje Dha se më duket e mangët qenia e shogët. Dy bujashka mbi kokë Ca letra nën sqetull. Në kontinentin e ri jam dhe gjysma Gjysma tjetër Në kontinentin tjetër Rinia ime nën diktaturë Në liri të çungueme në botën e vjetër. Shoglin më bëhet jeta ndaj ngutem Ngutem të iki prej gjysmës kulake Me shpresë të kotë se në këtë botë Diku duhet të gjendet E dashura e djelit gjysma tjetër. Në ankim Zotit i flas O Zot që ne shqiptarëve na sheh me bisht të syrit Se të mohuam idhujtarët Prej faltoreve t'i nxorëm me klerikët Në sallin e Kirit Pranë mureve nër maj T'i pushkatuam. Cili është kalvari që popullit tim i ke taksur? Sa herë do të rrëzohet me kryqin në shpinë për të paguar mizoritë e xhelatëve të kuq të dhunës mbi njerinë? Kthehem e flas me vete kur qielli s'më jep gjegje e hesht Pse Zoti na ka lënë dhe fatin tonë nën këtë shqip biblik verë e dimër.